Në vazhdim, siç ju cekëm edhe pak më parë, do t'japim çmimin për këngën videoklipin me motive nga filmat. Do ta ndajmë ne natyrisht në skenë. Shkenda, kush do të jetë fituesi? Dhe fitues është DJ Cimi dhe Legjenda. Bravo. We think we're heroes, we think we're kings. We plan all kinds of fabulous things. Oh, look how great we have. Cimi, Cimi, e, e. e. Na bën një rekapitulim të krejt asaj që çka përjetove sonte prej fillimit deri në këto çaste në Zhurma Show Awards. Mu po më vjen mirë që e fitum këtë çmimin Legendën. Pajtosh me ato fjalë se çfarë i tha Berkani më herët për festivalin e sontëm? Që jemi shumë më afër ndarjes së çmimeve, ato që i shohim në ekrane me logo të ndryshme ndërkombëtare? Po pajtona, po nuk po pajtona me Berkanin që tha Ziko është shumë i madh. Në fakt është i madh, po jo me trup. Ziko është son, ha? Son 1 metër e 80, a Ziko? Si më ka është api dritave. E di, di i madh Ziko. Nuk është me rëndësi, natyrisht. Faleminderit shumë, urime dhe suksese të mëtutjeshme. Çmimi për këngën videoklipi me motive nga filmat pra shkoi tek DJ Cimi dhe Legend.